Punëtorët e kompanisë publike Pasërtia edhe sot janë në grevë. Arsye grevës u bë e ditur të jetë dërheqja e kryeshefit, përmenden edhe kushtet e rritjes e pagës. Rreth kësaj gjendje, sot Lidhja Demokratike në Ferizaj, përmes një konference për media, ka thënë se kërkojnë dërheqjen e kryeshefit të kësaj kompanie. Për shkak të keq menaxhimit, qyteti është kthyer në një gërmand mbeturinash, ku më së paku fajtor për këtë situatë është qytetari. Ndodhemi në një situatë ku bëhen njoftë të tëra që kompania nuk ka bërë mbledhjen e mbeturinave e kjo nuk është hera e parë. Një gjë e tillë është e patolerueshme. Po bëhet e zakonshme tashmë që çdo 2 muaj të kemi ngërçe të tilla. Si pasojë e politizimit të kësaj kompanie, është edhe keq menaxhimi i saj, me këtë rast kërkojmë shkarkimin e kryeshefit ekzekutiv të kësaj kompanie. Po ashtu kërkojmë nga vajtori kryesor, që në këtë rast është kryetari i komunës, zotëria Lio, që të bisedojmë me sindikalistët dhe të arrijmë një zgjidhje në mënyrë që sa më parë punëtorët të kthehen punës dhe të bëhet pastrimi i qytetit. Për te i probleme politike, për qytetarët shumë e rëndësi pastrimi i qytetit. Në anën tjetër, Komuna Ferizajt sot pritet të marrë një vendim për këtë kompani. Nën kryetari Aliu ka treguar për këtë pasi grumbullimi i mbeturinave është obligative për komunën, teksa tha se gjithë kjo situatë po bëhet për tu politizuar. Ligji e obligon komunën për pastrem, për mbajtjen e higjienës, mbledhjen e mbeturinave, të gjitha çështjet që kanë me mbeturina. Por kompania Pastërtia është kompani që pjesë e komunës, por që e ka kontratën me komunën për mbledhjen e mbeturinave. Ka obligim kontraktues Pastërtia për me mbledhjen e mbeturinën. Ndërkohë që komuna jemi të detyruar për me bo pastrimin e qytetit. Te pos parasysh këtë fakt ligjor, komuna sot prej orës 12 e tutje nuk ka rrugdalje tjetër për pos me mor masa çka do të me vepru në të ardhmen me kompanin Pastërtia. Kjo protest e dytë, kjo greve e dytë, jo e lidhshme, e papara lajmërume, na ka vë para një situate për me mendu mirë çka duhet me bo me këtë kompani, çfarë rrugë duhet me morë nesër kompania. Nuk është e pranueshme, nuk është as e lejueshme që gjithherë një grup punëtorësh me përcaktu, me tentu, me përcaktu vetë jashtë lidhshëm strukturimin e një kompanie publike siç është Pastërtia. Ligji mbi grevat në mënyrë të rrept, të qartë e sankcionon mbajtjen e grevave, organizimin e grevave nga ana e kompanive të natyrës si është Pastërtia. Sepse e cedon shëndetin publik, e rrezikon shëndetin publik. Edhe kjo është ndaluar. Hen kategorinë e grupeve sikur policia, FSK-ja dhe organet tjera të sigurisë që mirën me që e rrezikojnë drejt për drejt jetën e qytetarëve. Nuk kanë të drejtë, ata kanë të drejtë me mbajt protest, grevë gjysmore deri në 1 orë në ditë, por jo më tepër. E para, e dyta, edhe pjesa ligjore që është e lajmërimit të pikave, të kërkesave, të mënyrës si ka më mbojt greva. Kjo nuk është respektuar në asnjë formë. Na nuk kemi zyrtarisht informat që oto është organizu greva. Mos grumbullimi i mbeturinave po krijon situatë të rëndë për qytetarët. Është mjaft shqetësuese edhe pa burllogi lemo me këtë gjendje të keqe kështu. Është shumë shqetësuese. Do të më tarë keq, po kjo do të me pas një përgjithsi, dikush për këtë do të kompanit me pas një përgjithsi me lonë komuna, ku do të më drejtu. Kjo është rëndimi madhë dhe për masat edhe për shëndetin e për të gjithë. Kujtojmë se kjo situatë nisi ditë më parë përfundoi me arrestim të njëret prej punëtorve, teksa greva ende po vazhdan.